Timi jem ka shumë eficient, na me timin tonë ose me punëtorët e me, për firmës Androtech e vendosëm me ardhë në këtë panajër, edhe nëherë si prezentues i firmës tonë, po edhe sekretari rjetit biznesit në Zvicrën qendrore, po ta arsye se po ta dëshirë më kanë këto, e vendosëm me ardhë me kerrin tonë elektrik, me rrymë pej Zvicrës këto, edhe me bo një farë, që më thonë, një event ose një shëtitje me punëtorët tonë, edhe me vizitu mas panajirit ose mas konferencës pak edhe Kosovën. Eficient, po. Unë jam inxhinier, i planifikoj nxemje, klimatizim, ajrim, sanitari, edhe bëj plane ose bëj projekte për objekte. Edhe këshilloj, jam konsulent i energjisë, këshilloj afarist ose investor për me kursy energji. Rjeti biznesit Zvicrën qendrore është të funksionu, na i kemi për afërsisht tash një 72 afarist në rjetin tonë që bashkëpunojmë, kemi takime mujore, kemi takime evente pak më të madhe çdo 2 mujor që ulmu edhe bisedojmë për projekte, për bashkëpunime. Po rjeti Zvicrës i ka gjithat lamit ose gjithat bizneset, po ose pe gjitha strukturat. Kemi avokat në rjetin tonë, kemi architekt, kemi inxhinier, kemi gastronom, kemi afarist që kanë firma që pastrojnë objekte, gjithçka. Nuk është një elami ose një pikë dikun që na mungon. Sa jemi të kënaqur, jemi shumë. Sa janë të marrë pjesë biznesit? Pej Zvicrës jemi 4 afarist pej Zvicrës që kanë këto një tavolinë ose një stand. Po, pej Zvicrës. Po, kemi pas shumë, jemi shumë të kënaqur, kemi pas shumë takime, kemi pas shumë shkëmbime, kontakte që për bashkëpunime ose për njoftime të persona, po.